nuk jemi vetëm. Ndryshe nga që mund të pretendohet moment e paniku apo ankthi, Shqipëria nuk është vetëm. Nuk ishte vetëm kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës na përfshinë në ndihmën e tyre 100 milion dollarësh për vendet e Ballkanit që po dedikohen përmes USAID-it, dhe nuk është vetëm edhe në këtë moment kur Bashkimi Evropian ka ndarë plot 50 milionë euro për vendin tonë, si pjesë e një pakete të ndihmës për gjithë vendet e Ballkanit perëndimore. Ndaj fjalët e para janë fjalë mirënjohje për taksapagusit europian, të cilët sot ndodhen në situata të ngjashme me ne sa i përket pandemisë, rrezikut të cilit janë ekspozuar, natyrisht në kushte shumë më të mira dhe më të favorshme se sa shumica dërmuese qytetarëve shqiptar, dhe janë kujtuar përmes qeverive të tyre, përmes Bashkimit Evropian, të ndajnë në këtë ditë vështirë para nga paratë e tyre për t'u ardhur ndihmë vendeve tona dhe në këtë rast për t'u ardhur ndihmë Shqipërisë. Dhe janë si të detajuara, të përcaktuara në fakt, ka një shpërndarje analitike të 50 milion eurove si për sistemin shëndetësor, ashtu edhe për rimëkëmbjen e ekonomisë. Pra, në këtë kuptim, duhet të them se është një vepër bujarie, po dhe largpamësie, sepse është një ndihmë që vjen alokohet po thuajse në të njëjtën kohë me atë që po bën qeveria shqiptare pas afro 2-3 javësh kërkesash të shoqërisë, të opozitës dhe të mia personalisht. Dhe është një ndihmë që nuk mund të harrohet, nuk do të harrohet. Ndaj fjalët e para janë fjalë mirënjohje për Bashkimin Evropian, për qeveritë e vendeve të Bashkimit Evropian dhe natyrisht për taksapaguesët evropian, sepse këto janë parat e qytetarëve evropian, të cilat në këto ditë të vështira që po kalon gjithë Europa dhe gjithë bota, po ndajnë nga parat e tyre për qytetarët tanë, për njerëzit tanë, ndaj edhe thirrja ime është që këto parat administrohen me transparencë, me kujdes dhe të shkojnë aty ku ka më shumë nevojë dhe të shkojnë sa më shpejt. Fakti që sot pati një vendim në videokonferencë nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian për t'i thënë një po çeljes së negociatave mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në këtë Suaz, e shikoni edhe si një vëmendje më të madhe të Europës, dhe çfarë ndryshon që nga sot me njoftimin e dalë publik për Shqipërinë në raport me Familjen e Përbashkët Evropiane? Ajo që ndryshon është që marrin fund paqartësitë. Për fat keq, për më shumë se 3 vite këtu është bërtitur fitore dhe hapi negociatash kur negociatat nuk ishin hapur. Tani më askush nuk mund të luaj më me fjalë, faktet janë mbi tavolinë, Bashkimi Evropian ka bërë vetën, vendet anëtare më në fund kanë krijuar mjaftueshëm konsensus për rrugën përpara. Dhe rruga përpara për dy vendet tona është e qartë. Maqedonisë i është dhënë dritë jeshile dhe do të nisë përgatitja e, si më thënë, ngjarjes parë që shënon hapin e negociatave, ashtu quajtura konferencë ndërqeveritare. Intergovernmental Conference, konferenca ndërqeveritare, është hapi parë formal i nisjes së bisedimeve të antarësimit të një vendi në bllokun e Bashkimit Evropian. Që Shqipëria të vijë te ky hap duhet të plotësojë 4 parakushte dhe 11 kushte ndryshe nga Maqedonia e Veriut, ndryshe nga Fqinjë Ynë. Dhe këtu janë 9 kushtet e Bundestagut, tashmë të njohura për qytetarët shqiptar, për publikun shqiptar, dhe janë shtuar po kështu disa kushte të tjera, disa parakushte të tjera, të cilat kanë të bëjnë me ato probleme që shqiptarët i njohin fare të mirë, problemet e demokracisë, të zgjedhjeve, të luftës kundër korrupsionit, të luftës kundër blerjes votës, të drejtësisë pavarur, të dhënies fund kulturës së pandryshueshmërisë të njerëzve me pushtet, qoftë ky pushtet politik apo pushtet kriminal apo qoftë pushtet ekonomik. Pra një sër kushtesh plotësimi të cilave në vetvete do ta bëjë Shqipërinë më të mirë, më të lirë, më të barabartë. Megjithatë, zoti Basha,